Uran, çfarë mesazhe kishe pas për ata të rinj që ndoshta dojnë me fillu me këndu, po ndihen si pa vetbesim edhe nuk kanë motiv, që me thonë, me i hi kësaj fushe? Unë mesazhi jam është sidomos për të rinjt, por edhe për njerëzit me aftësi të kufizuara. Mesazhi jam është kur mos hup një vetbesimin, do me thonë, edhe ëndrat që i keni dhe doni mi realizu, vazhdoni mi realizu. A ke pas Se do me thonë, vazhdoni mi realizu se me punë edhe vullnet arrihet gjithçka. Po, shumë mesazh i mirë. A ke pas ti, Uran, në një moment që je ndi ndoshta i nënvlerësum ose që je ndi pa konfidencë edhe ke thonë që ndoshta mos s'ko me postu covera? Po. Kështu. A ke pas në një moment Po, edhe e kom tregona pas. që ke marrë veten që për krejt ata shikues që janë ndi qatë pozicion me ndëgju ty edhe ata më u ringrit, po them kështu? Po, e kom pas një moment ku nuk, diqysh atë, e kom pas qatë moment, po, prap po them, e prap e ceki motra kon ajo që më ka motivu, me thonë, hej, mund është me arrit, a din, mund është me arrit, gjithë që ka njetë mund është me arrit, veç a ki vullnet edhe, a kupton? Po.